Sërisht aktualizohet ndërtimi kur Rudo si do të lidhë Shqipërinë me Maqedoninë e Veriut. Maqedonia e Veriut ka obliguar Ministrinë e Financave të sigurojë më shumë se 500 milionë euro para nga investitorët financiar ndërkombëtar dhe investitorët e tjerë për ndërtimin e infrastrukturës ekurudhore nga Korçova në Strug. Do të përdoret projekti vjetër, sipas të cilit ekurudha për në Shqipëri do të jetë e gjatë 63 kilometra dhe do të kushtojë 426 milionë euro. Në vend se përgjat Bregu-Liçenit, ekurudha do të kalojë përmes një tuneli në malin Njeblanic, direkt në qytetin e Prenjasit, me të shka janë pranuar dhe ndryshimet e UNESCO-s në projektin ekzistues. Në rast se ka nevojë për ndryshim të ri, në një pjesë të trases, kjo do të kushtojë me mjetë e shtesë financiare. Boczvarski nuk kishte përgjigje konkrete se kur do të fillojë dhe sa kohë duhet për të ndërtuar kjo ekurudhë. Nuk kemi afate konkrete sepse projekti nuk ka filluar ende. Kur projekti të fillojë, sigurisht do të kemi dhe afate konkrete, tha Blagoj Boczvarski, ministër i transportit dhe lidhjeve. Ministri i transportit në Republikën e Maqedonisë së Veriut theksoi se është shumë e rëndësishme se çfarë infrastrukture ka nga ana shqiptare, si edhe qasja e ekurudhës në Shqipëri. Informacionet flasin se për tek kufirit ekurudha është e vjetër dhe rënuar dhe duhet të rindërtohet. Gjithashtu ministri thotë se edhe nga Shkupi në Kërçov ekurudha duhet të rindërtohet sepse është e vjetëruar. Sipas tij, duhet punohet në nivel ndërshtetëror, por edhe me mbështetjen e Bashkimit Evropian në mënyrë që të shfrytëzohen më shumë paratë dhe fondet ndërkombëtare. Përndryshe, projekti për rindërtimin e ekurudhës për në Shqipëri financohet nga Bashkimi Evropian me vlerën 7.7 milion euro dhe si i tillë është gati në nëntor të vitit 2027.